Ju keni festuar 30 vjetorin apo jo? Pak ditë më parë, edhe ishte një video që e postoi edhe partnerja Tomasit në rrjetet sociale. Po e kujt ishte ideja? Ishte e nusës së vogël apo e kishit menduar? Jo. Ishte një, sinqerisht një, edhe kjo ndoshta edhe shtoi pak edhe bukurinë se e bërën për shkak të koronavirusit nuk mund të dilnin diku që të festonin. Mm-hmm. Mirë po, në shtëpi bën përgatitjet aq në mënyrë të fshehtë sa nuk kisha kuptuar as edhe një gjë, sinqerisht. Fantastike. Gjithsesi përfundimi ishte goxha i bukur dhe më preku pak se kur fëmijët vlerësojnë prindrit, të bën akoma më të lumtur dhe më krenar për fëmijët. Po pa diskutim, ne kemi pyetur shumë, le themi vjera si kanë raportet me nuset, rrallë herë na qëllon ta bëjmë këtë pyetje. Po vjerri si i ka raportet me nuset? Dhe a keti një nuse, një nuse që ke më për zemër? Në që sandë të huaj atë temi. Nëse, shpresoj që fëmijët e mi të bëjnë atë zgjedhjen e duhur për jetën e tyre. Akoma që ka fjala nuse është që ke... Mirë, se këshu i themin e nga Shqipëria e diti, ja, po, që të kafja parë. Se jetën para kanë... Po, unë nuk kam në dorë asnjë gjë tjetër përveç se të respektoj kushdo që të jetë në krah të fëmijëve të mi. Përderisa, që në momentin që ata janë të lumtur me zgjedhjet e tyre, unë jo vetëm jam i detyruar, po e ndjej në shpirtërore që ti respektoj dhe ti dua, po aq sepse do jenë ato që do bëjnë fëmijët e mi të jenë të lumtur. Mm-hmm. Ata që më gëzon më tepër, jo vetëm raporti im, po dua që dhe gruaja ime është goxha e lumtur me mënyrën se si bashketon me gocat e çunat. Edhe raport, po patjetër.